Për të mirë mbajtur sistemin e tyre klientelist, partit në pushtet, pra PDK e LDK, po kontrollojnë në përmes bordeve të gjitha ndërmarjet publike, autoritete këto që me ligj janë të pavarura. Po ashtu, përmes të kontrollit të këtyre bordeve, këto dy parti po sigurojnë edhe zhvatjen që po ja bëjnë ekonomisë tonë. Keni parasysh, në Republikën e Kosovës janë gjithsej 45 agjensi, ndërmarje publike shtetërore dhe institucione që duhet jenë të pavarura dhe që të gjitha tashmë janë kapur nga PDK dhe LDK. Dhe së fundja, emrimet i keni parë në bife. Në një llogari të thjeshtë, vetëm në bordet e Kostit, aeroportit Gjakovës, Ibër Lepencit, Infrakosit, PTK-s, Trenkosit, AKP-s, Akrepit dhe ZRRE-s, janë plot 34 individ të cilët kanë lidhje të ngushta me partitë në pushtet dhe me persona të caktuar brenda qeverisë. Këto lidhje normalisht të këtyre 34 personave nuk janë për ide e zhvillim, rritje dhe fitim të këtyre ndërmarjeve, por gjithsesi janë për favore klienteliste dhe tendera që janë në funksion të kapjes së shtetit.